Për kryebashkiakun e Tiranës, indeksimi i çmimit të biletës ishte një vendim i pashmangshëm, sepse nëse do të kishte ndodhur ndryshe, kryeqyreti do të paralizohej. Erjon Velia i hodhi poshtë të gjitha pretendimet e demokratëve për aferë korruptive me rritjen e çmimit dhe deklaroi se kontratat me kompanitë që ofrojnë shërbimin ishin firmosur nga paraardhësi i tij. Kontratat i ka bërë ish kryetari i bashkisë. Kur indeksimin duhet ta bënte ai, një kryetar bashkie kishte 4 vjet për ta bërë, nuk e bëri. Unë jam këtu që të marr vendime dhe më mirë shahem nga disa karagjoz populist, disa ditë s'kam fare problemun këtë, se sa të lë njerëz që realisht e përdorin atë abuzin dhe ti lë të torturohen me muaj të tërë duke përdorur taksisë të duke ikur në këmbë. Lidhur me rritjen e taksës së ndërtimit, Velia i tha se kjo është një çështje e tërësisht e mbyllur tashmë dhe sipas tij kompanitë që operojnë në këtë fushë nuk mund të ankohen, kur në kryeqytetet e vendeve fqinje tarifa është disa herë më e lartë. Kjo është një çështje e kryembyllur, e supermbyllur, sepse ka kaluar në parlament, ka kaluar edhe në Këshill Bashkiak. Për gjithë ata që janë duke menduar se si të hedhin bashkinë në gjyq apo qeverinë në gjyq për këtë ndërtues, i them mos na ktheni Shqipërinë që kemi pas deri tani, ku me të njëjtin digjet i thati, me ndërtuesit e mirë futesh edhe disa matrapas. Ndërtuesit e mirë do kenë mundësi që vetëm ata që banka i krediton ose që kanë financa të bëjnë ndërtim, do i futen çështën e ndërtimit. Aventurierët sigurisht që taksi dekurajon. Kryebashkiaku ju përgjigj akuzave të opozitës lidhur me përmbytjet e fundit në Tiranë dhe e kërkoi të mos bëhet politik me kapriçot e motit. Ai njoftoi prishjet në të gjitha objekteve mbi kolektor, duke e konsideruar si zonën më problematike, atë të Don Boskos. Qytetarët duhet ta mirëkuptojnë. Ndërtimet pa leje mbi kolektor, mund t'i bëjmë një kundra ofertë për banesë sociale, por ne nuk mund të një njëri që ka ndërtu pa leje mbi kolektor dhe blokon dhe përmbyt një lagje tërë, do thotë që është një tafmaqar. Se duhet të kesh një tafma shumë madhe që të thuash në djallë të tjerët vetëm të bëj unë binan time. Ama në shtëpit që janë ndërtuar mbi kolektor dhe që mungesa profesionalizmit, ose e thënë troç, korupcioni, deri në 2013-ën që vajti i legalizoi dhe hipotekoi me detyrim ligjor, një që ka letrat e hipotekës, ne duhet ta shpronsojmë. I vendosur për të shkuar deri në fund gjobës ndaj Partisë Demokratike, kryetari i bashkisë më të madhe të vendit bëri një deklaratë të fortë. Do përdor çdo mjet dhe unë nuk do e mbyll të mandat pa e marr atë gjobë. I ftuar në emisionin Kapital në Vision Plus, Erjon Velia i foli edhe për buxhetin e bashkisë prej 55 milion eurosh, të cilin e konsideroi të pamjaftueshëm për kryeqytetin. Megjithatë, u shpreh besim plot se konferenca e donatorëve e 20 janarit do të mbështesë disa nga projektet e mëdha. Faleminderit.